Mirë më të nderuar me qëtoj emisionit Progres, kam kënatësin që po takuhemi edhe sonde duke shpërësuar që keni kaluar një javë të mbarë. Sonde kam kënatësin që kam tëftuar e nderuar Fidaim Fazliu, një herit edhe krijetarik shillit të bashkësis si Islam e në Kachanek. Mirësar dhe të hoxhën shumë kënatësi. Falim derit shumë për ftesën, shpërëdzoj rasin juve dhe gjithë shqyquzve të uroj mui në shenjit e Ramazanit. Lutëm që Zotit ju siel shëndet, mirësi e begati, lutëm që të ndinë vetën të përmbushër këtë mujtë bekum të Ramazanit, dhe lutëm që sofrat e tyre të jenë me bollëk dhe të kenë një shpirë të konsolidum, një shpirë të mirë, një mendje të hapur, dashamirës dhe të të përmbar njerëzimin, tolerant dhe gjithë gjë e mirë që ngërthenë, në këtë mujtë bekum të Ramazanit. Ashtë knatsia dhe imja që gjindem zbashku me ju në këtë emision shumë të ndje kur të shishum nga mosa. Falem dyrës shumë hoqë dhe njëherë. Atër jemi në javën e dy të muajtë shenjët, muajtë të cilin muslimanët e presin gjatër vitit kështu me padurim, sepse edhe për shkak të obligimet fetar që ka muslimant, po të njëton kohë edhe për knacin që ta jep agjerime. Në të regoni pak si shkoj, si shkoj në dy avë të para. Uh, Ditët po ikin shumë shpejt, dhe po vjen edhe në praktikën tonë, në konsiderat fjale e profetit Muhammed, që thot, do të vjen koha që viti do të bëhet mui, e muji do të bëhet jav, e javë, e javët do të bëhen ditë, e ditët do të shëndrojnë në qaste. Ikën edhe këto dhe ditë, po thuaj, të Ramazanit, dhe ikën shumë shpejt. Ikën shumë shpejt, sa që edhe tash kur po mendoj se fillum para dhe ditëve, një mend është një një ndjenje pa përshkryshme, se ka që shpejt, e shkojnë shpejt, sepse mirësia është e madhe, knasia është e mirë, ljumëturia është madhore, përfitimet janë të mdhaja edhe shpirëtërore, edhe psichike, edhe sociale, vizitat janë shtume në këtë mujtë bekum të Ramazanit, telefonata ndryshme, takime me njerëz, orime, organizime nga mëtë ndryshmet, i japin shije, do tëtë edhe më madhore, dhe bëjnë një jehon qatë që në muajt e tjerë nuk e, e gjemë. Dhe me këtë dinamizëm, po i kënë detët shumë shpet, mirë po polojnë gjurëm pozitive lutëm dhe kështu po e konsiderojmë. Atëherë nuk mundemi pavarësisht që në gjitha rostet edhe pak a shumë, do shta shumica dhe publikut, kanë informacione bazike pak për rëndësinë e muajtë Ramazanit, po sigurisht javlen me, me ritheksu për sëri, ku është krejtë të cimëca e Ramazanit. Ndëruar, masa jo që nuk ka një horirët Ramazanit, spjegohet nga teologët, nga ogjëllarët, nga predikusit, sot edhe po ledzojmë, kemi libra të mjaftushme, edhe për Ramazanin, edhe rjetët sociale, dhe thot po e bëjnë të vetën, paracitje dhe emisionet të ndryshme në për radio dhe në për televizione, ofrojnë bukur mirë informata të këmasa. Dhe mosa ka një huri. Mirë po ndoshta gjithmonë është e fokusume vetëm në aspektin e adhurimit, aso i lidhjes direkte me Zotin, që pa dyshem, do thot edhe atë, e ka do thot Ramazani, mirë po Ramazani e ka në vete, mesajin kryesor, më na konsolidu, më na forcu, më na lidh, më na socializu, më na bo njerëz më aktiv në jetë, më vizionar, më na bërë nga ata që jetën e shomi pak më ndryshe. Jo jetëa më nga shfrydzu neve, po ne me e jetën. Më nga nga ata që bëhemi më devatë shumë, më zemër mirë, më zemër hapur, më mendje hapur. Më nga bërë nga ata që edukojmë vetë vetën. A shumë, vësh... shumë letë me eduku tjetërin. A shumë letë me e trajnu tjetërin. Mas vështiri ashtë me eduku vetë vetën me trajnu, me ledzu, do thot, vetë vetën. E Ramazani e ka mundësi më të mirë, që ne me ledzu vetë vetën dhe përbes Ramazanit, ne me, me qenë njerëz shumë pragmatik dhe njerëz shumë me ndje hapur dhe të njëtën ku nga ata që Ramazanin e shfridzojmë. Ku e shfridzojmë e para, i mesajë i parë që mirët pasi që ta regullojmë shpirëtërorën tonë, është aspekti intelektual. Ndëruar, kretë bota më barë dhe kretë njerëzime, i kanë bërgjë Ramazanit, i kanë bërgjë Islamit, sepse në këtë muaj është largu erësira, ignoranca, padituria, karë fjale aparë, që po të thotë letëzë më së studia. Aspekti intelektualë, Do të ngritët të këne, si do mos të këne praktikusit, të këfetarët. Do të jemi pjesë e pandashme e librit, e njerëzve intelektual, e njerëzve që promovojnë vlera, japin vlera, mbrojnë vlera. Nuk është Ramazani e ndëruar një muaj i emocionit. Shpesh në të gjojë, e Ramazani kam u knashtu kajtë. Jo, nuk është Ramazani i të qajtëmës. Aspekti emocional, sfera emocionale i kanë zonë vend sferës intelektuale. Edhe ndoshta Ramazani nga jep mesajnë më të mirë, që nga një shëqëri konsumuse duhet këfejmi në një shëqëri vlerash. E për të shëndru në shëqëri vlerash, pa tjetër duhet e cëmi ka rruga e aspektit intelektual. E Ramazani e ka mesajin më të mirë. Një liber si kur kurani, ku bëj përpjekje të gjithë ne me ledzu, jo vetëm në Ramazan, po dhe jashtë Ramazanit, tjetë një ledzem me kuptim për të nëzirë mesaj dhe për të dhonë frët, për të konkretizu në vepra ndoshta jemi dhanë basa ti muzikalitetit, që neve të knaqë veshin me ndëgjimin e Kuranit, që është shumë e mirë, dhe kam përstupin që ne më shumë po e këndojmë Kuranin, se sa që po e ledzojmë Kuranin. E Ramazani e ka mesajin më të mirë, që në të ledzojmë Kuranin, dhe në moment kur Kuranin, kristalizohet të këne, sinqeresht jemi një njëri i përkryb dhe jemi pikë referenëse, si kur që jemi të dobeshëm për mbar njërzimin. Ramazani përna thot, shtën aspektin intelektual, dhe zaten, kur bashkë dyzohët aspekti intelektual dhe shpirtëror, e jep më të mirën. Kur ka disbalans mes uh, shpirtërorës dhe intelektualës, gjithmonë do thotë ka me kime gjetë aty plasaritje, fanatizëm, inat, urejtje, gjithmonë do thotë nuk kime qenë vetë vetja, ndoshta shpesh kemi pa të tjerët me syrin kritik, uh, nuk kemi u lavdru pse jam do thotë kë, kështu që Ramazani e jep mesajin më të mirë, aspektin intelektual ne besimtarët me reguluan. Uh, Hoqë me kretë këtë jetën dinamike që përshvillohet po këto vitet e fundet si mas, po gjithë dhe të më tepër po ka ndryshime, uh, sepse dhja që ka ndiku pak edhe teknologjia, edhe kretë në përgjithësi që shpo ndryshon bota në krasem me shumë vite ma për para. Uh, Sa so është të vështirë ndoshta tash me uh, me realizu agjërimi në tamanë ma shtu që shë kërkon feja, do shta me kretat periudën kur te fillimisht ke fillu me agjëru kur ke qenë ma i ri. Ashtë e vërtet se ka ndryshime. Shumë e vërtet dhe na pajtomi me ndryshimet dhe i ndojmë ndryshimet dhe gjdo gjë pozitive ashtë e mirë se ardhur. Mirë po për të zhvesh nga natyrshmëria e traditës tonë komtare dhe fetare, aty nuk pajtohemi. Aja du të mëna dhe aja është e pandryshuar. E, ndryshimet janë, unë kisha me po me një sy pak më pozitiv. Unë themë se sëtë të agjërësh Ramazanin është shumë më letë. Arsyja, natyrshmëria ka ndryshu, punët dhe primtaria ka ndryshu. Përderi sa, so, kur kam fillu unë me agjëru, dështë ta bënë edhe me përmen, po bëhen e, 26 Ramazana që po ajë agjërujmë, atëherë kemi pas punë fizike, e sidomos ne që kemi jetu në fshat, Ke pas pun tokë, ke pas punë fizike. Kurse sëdë, nuk i kemi këto punë fizike, po krym punë, gjdo njëri, jemi me orarë caktumë, jemi në administratë dikonë, jemi në përpunë, profesionët e tona, mirë po jo të gjithë e përjetojnë atë aspektin fizik. Mirë po, edhe ata cilë punojnë aspektin fizik, kanë letësira, sepse ka mirë kuptim të punë dhënësi, të njëjtën ku edhe forma e punës ka ndryshu, është teknika, janë shumë gjëra që janë letu edhe aty. Kështu që Ramazani sot për të agjëru, është më letë. Mirë po e, për të rrujtë që ndryshmërinë e Ramazanit, kisha me thonë sa atëherë ka, ka qenë më letë. Arsyja, gjërat të ndaluara edhe që i shef syri e, janë konë matë pakta. Sot ndoshta janë shtu dhe në moment që dalësh keme u balafacu, ndoshta me ndonë që nuk a gjëran, ndoshta me ndonë që të ofendan, ndoshta me ndonë kënd që e, pomja e tia po e soj nuk përkon, do thot me realitetin, që gjithmonë do shta agjeruesin e zbehin. Mirë po, është një test edhe për agjeruesin që me qeni kujdes shumë dhe nga gjdo fjal, nga gjdo shqeqem, nga gjdo ndëgjem, me qen i frenuar dhe mi thon vetit që është nga mësu profeti Mohamed, unë jam agjerushum. Dhe në moment kur ti thush vetët, unë jam agjerushum, gjdo gjërë regullohet. Me që përmendëm pak këtë pjesën, kur keni fillu me agjeru për herë të parë, nëse e mba një menda, mund të më natë regu pak kur keni nësatë herë, që është të kujtohet Ramazani, që është të kujtohet ajo bindja që të ka ardhë për me fillu agjerimin. Ne jemi rritë në familjet e tona dhe familjet e Shqiptare janë me dinitet, me krenari, ka regull, ka disiplin, shiqohet me një sy pozitiv gjdo gjë, dhe atëherë ka qenë nostalgjia e madhe që ne të ngritemi në syfyrë. Si mirë po, nostalgjia parë ka qenë jo që të ngritëm në syfyrë si ku me ditë se që t'a agjërojë, po të ha bukë. Ta dhe se aty po përgaditën pak më mirë, po përgaditët dhe më mirë. Mirë po do të agjeraj ditën e parë, ditën e mesme, ditën e fundit. Ndo shta nga njerë kishmi presion prej prenderve, apo prej vlëzerve, apo prej motrave, jenë dhe i ri, ha? jenë dhe i fëmi dhe nuk e kie për obligim, edhe anë shumë normale se fëmit nuk e kanë për obligim e, agjerimin deris hy në moshën e pubertitetit. Dhe, ishte aja dashuria për të ndëgju desh për islam. Na mungojshin mediat, ishin radiot e ralla, ndoshtë edhe nuk ishme as në vendin tonë, mirë po i kishme disa frekuenza nga shkupi, që i ndëgjeshme radiovatin e kujtaj, dhe u kënëqshme kërë ndëgjeshme një ilahi knaqëmi kërë ndëgjeshmi një hoqë duke folë për islam. O mundëdojshmi me mishë me shpirtë me u bo vesh krejtë edhe për me ndëgju dhe me kuptuan mesajin e tina. Pastaj, ndo njëherë, mrena ditës e preshme, po nuk ju të regojshmi kërkuit. A? Arke iftari, na ullshmi, prend na lavdrajshin, ju lumt, keni agjeru dhe të të mirë. Mirë po duke u vetëdisuën, Uh, duke filluan nga njëherë një, një detë, dy detë, dhe det, edhe duke fillu do të, të tërmujen. Mirë po, që të i janë, kanë qenë ato detët më të mira, a i gëzimi, a i unifikimi në sofrën e iftarit. Ato ku një mend uh, kemi nostalgji për atë ndeja, aja dashuria për dal edhe për ta shiqhu dritën e minarës gjëmijës. Ndo shta, minarët kanë qenë gjithë mund të kti latë gjata, nuk ka pasë ndërtimet dërtimet larta, si po i kemi sot, dhe u pakje. Dhe në moment kur u dheske drita, ajë gëzimi, ajë bërtima, ajë shpejtësia, për të shku dhe për ta dhonë lojmin. Beso, Këto janë ato momentet ku neve dhe si kambë dhe si njerëz në kanë motivu për me jetun këtë vend, për me dash këtë vend, edhe pse kemi qenë do thot të izolum, kemi qenë të okupum, mirë po këto duat e nanave tona, këto mesajët e tyve, këti në kurajim që në kanë banë, në kanë ngëzu me atë gjërat të pakta që ka janë kanë, kanë ditë më nështë, fut gëzim në zemrat e tona dhe na kanë bajt gjallë. Janë ditët më të mira. Sot iftarët i presmi me begatit më të mbaja. Të gjitha sofrat e tona janë përplot plot bollok janë. Mirë po... A është kënatësia njëjtë, sikur? Nuk është kënatësia njëjtë. Nuk është kënatësia njëjtë. Për është mirë po... Në kohë në iftarit... Po më duket pak nërvaz, gjithë. Po më duket pak... Këna që në kohën e iftarit, gëzohu që Zotit t'a dha shëndetin, t'a dha mundësin, të dha jetë për me arritën iftarin. Jo, jo ka të ashtë thonja e profetit që thot, njeri ju ka dy gëzime. Gëzimin e parë kër të bën iftar, dhe gëzimi dytë kër t'a takon Zotin. Atë bukuri gjigante, që ka syri dhe mendja jo, nuk ka mundësi me imaginu. Zoti po e krahason gëzimin e iftarit me gëzimin, me takimin, me të. Pse ne nuk gëzohemi në iftar? Mirë po ndoshta jemi të zonë me mohabete, me biseda, bjere dhe këta, nuk po është kjo, po mungon aj, e kam ble, pse nuk është do të të këto, e gjëra nga mëtë në gjajshmet. Mirë po, kemi nevoj që mësimëve islame me ju dhonë shpirt. Vetëm kjo që të kuptohet drejt, zoti, gzimin e iftarit, e ka krasu me gzimin kur do të ashof me madhënin e ti, kjo është madhore. Ne do të gëzomi, do të lajmë gjdo stres nga rkes, nërvoz, gjëtë, a, ah, të bëjmë duas, ah, sh, dua, sa ah, është dua, është momenti ku Zoti nuk i refuzon duatë, është moment kër e shep babën, nonën, vlonën, motërën, bashurëtën, fmiun, i shep të gjithë, nuk i ndalë asë një presion fizika po i dikujt aty, por mos me zgjotë dorën. Mirë po e presin atë minutin që Zotë i jep leje me përrendimin e djelit për të bërë dhe të tiftarë. Kja është madhore. Dhe zatën, këj socializim, që kryuat në sofër. Kjo është mesajë i madhë që lirisa, në këtë kodë dinamike, ku ne nuk po kemi kohë me u taku me njerës, ndoshta shpesh antartë e familjes nuk po kemi kohë për ti taku, ndoshta nga njerë edhe fmitë e tonë, po i gjejmë në gjomë e po i lemë në gjomë, është momenti mëj mirë, mundësia, shansa, mëj ideale, që në sofrën e iftarit, në sofrën e syfyrit, ne me bashk bisedu, me u kënaqën, do thot me ta, këtë e kemi ne besimtarët, e kemi ne shqiptarët, që e kemi vlerë, dhe mundohemi me promovu, me mbrojt, dhe të njëtën ku me marë mesajnë nga kjo. Që ka pëndikon më shumë për këtë shëqëri pa ka shumë të demotivuar, ose ne i shojmë edhe tritë, unë jam e rej vetë, dhe i shojmë edhe shëqërinë, edhe, edhe tritë në përgjithësi, se cili ka halë e dirëtë, depresioni përmendet shpesh, stresi, pse jënë të ndodhë kretë këto, a, a ka ditë qka që edhe si pas fejsë, ndoshta a, shihet? Enderuarë, uh, Ali Aizet Begoviç, Allahe Mshiroft, thotë, ai cili është në dëzënës i qjellit, me automatizëm ko me profekcionu të qenurit mësus i tokës. Ai cili, apo ajo e cila, do në të shkarkoj nga rkesën psikike dhe shpirtrore, me automatizëm do të mu lidhë me Zotin se aja shpresa e parë dhe e fundit. Aja është që të motivan. Zoti ka thonë kuran, mos i humbëni shpresat. Mos i humbëni shpresat. E, jam i bindur që e, s'mundjet shpirtërore dhe psichike, po ndikojnë edhe në atë fizike dhe materiale. Dhe në moment kur dikush është i dekurajuar, i stresuar, i ngarkuar, a i ka një plak dhe fizike, e që ka me ndikua dhe të aspekti material. Kështu që ato që kanë ndikojnë janë uh, shoqëria jo e mirë, uh, duke që ndru me njerëz që nuk din nësë njëherë më të dhonë shpresë, po gjithmonë folim për pesimizëm, për shamën folim këtë kohën tash pas liberalizimit, nuk ka jetë në këtë vend, s'ka perspektivë në këtë vend, s'ka punë në këtë vend, nuk ka rregull, nuk ka legj, nuk ka shërbime, nuk ka. Të lutem që të gjitha ne i kemi këtu. Nëse don dikush të punojë, në Kosovë ka punë të mjaftueshme. Ë, nëse don dikush të përfitojë në aspektin material, Kosova ka shans për të përfituar në aspektin material. Nëse do dikush të gjej vetën tek ligjët, ligjët janë qëtë gjitha, qëtë gjitha janë, do thot ligjët, mirë po ashtë një diferencë, në në komunikacian, në komunikacian, thejmë regullin, mirë po polici të regohet dashamers, na këshillan dhe na faljë. Atje nuk të këshillan heqë, me njerë do thot denanë, Sëtë, ndoshtë të më shumë janë duke e doshtë uh, sankcionimin, edhe me e lavdru, do të dikant. Edhe sëtë po të falesh për optimizëm, për jetë, për dashuri, për respekt. Po behosh, po ku mi gjithë këto? Po që gjitha i gjeni, i kete vetë vetja. Hmm? Të tregoj një shambull praktik që më ka pëlqy shumë, fa një person, erdh, me banu, doj keme ndru vend banimin, dhe në lagën ku e gjetë në atë qytetin, po e pyth një përsa si janë njerëzit këto, se po du me arë me banu. Ta më falë nga i vendi ku po vjenë, ti që shë janë njerëzit, tha, të janë traftar, dhe e thatë janë njerëz të rathëtar, dhe la veregji, shantajus, dhe e dhe këto janë qështu njëjtë. Tha nuk po vihesh me banu, pra. Ok. Mas disa kohë, ka një përsa tjetër, edhe të njëjtë një të e ka taku. Thëtë, po du nga vend lindja i me më ushë për ngullja me arme jetu këto. Po si janë njerëzit këto? Tho um të më të si janë atje. O, thot atje janë shumë të mirë. Janë njerëz dashër, human, sinqerë, besnik. Tho edhe këto janë njëjtë. E masa po i thujnë, si është e mundër, dy personave ju jodh, dhave për gjigjet kondërt, tha, ashtu qysh janë në vetë vetën e vetë, ashtu kanë mi gjetë edhe njerëzit. Ky është i mirë, ky ka më ushoqëru me njerëzit e mirë. A i ka asim e ndime për njerëzit, zbojmë, edhe ka mi gjetë edhe ata, do të thotë këto. Për këtë arsye, neve kemi nevoj që sa ma shumë e folë për optimizëm, me najtë me njerët sukses shumë. Me najtë me njerët që kanë pas halë, dherët, probleme nga më të ndryshme, mirë po një menagjimi mirë, një konsult me njerëzit e duhur, adekuat, profesional, i ka bërë që ata të shkëlqen, e të bëhë njerëz edhe më të sukses shumë. Problemi nuk u të zënë më në këthy neve Një problem neve du të më në forcu e më në motivu që na me ecë tutje. A? Me ecë dhe të tutje. Po njerëz pozitiv kemi shumë, mirë po shumë pak qëndrojme të, do shta nga njerë po konsiderohen pozitiv disa që vesh din të qeshin, edhe kur kanë mërzi qeshin, edhe kur kanë gëzim qeshin, edhe kur kanë dhimbja qeshin, edhe kur janë shëndosh qeshin, këta nuk janë njerës pozitiv. Ju këta nuk e din arsujem pëse qeshin. Pozitiviteti ashtë në shpirt, pozitiviteti ashtë në mendje, pozitiviteti ashtë një energji që bërën nga dikosh, e besimit të jepë më të mirën, vetëm me besim, me vetë besim, me menajim të mirë, me shëqërim, me njerëz adekuat mirë, të i kalojmë gjdo sfit dhe gjdo problem që mund të kemi. Në këtë muaj të shajtë, pa tjetër që gjdo vëj e mire ka edhe shpërblimin edhe vlerën edhe rëndësin e madhe për së cilin që e bën atë, cilat janë atu ndështë a vëj që veqohen pak ma shumë kështë prej vëj prave tjera të mira. Krahas namazit që e bëjmë, që është lidhja më e mirë, më e dashur, krahas a që e bëjmë, që është një abstenim, është një pastremi i zemrës tonë, jo vetëm i organizmi tonë, i shpirtit, i mendjes ton, i mendimeve tona për të ardhmen, i paracitjes një fotografijes reale të jetës për çka jam, nga ka mardhë, cilë janë qëllimi e më këto, ku do të rukëtojmë. Këtë këto përgjigje i marmi në Ramazan, Ramazani në edhe në vete në gjallë në e dashuris e respektit për tjetrin, në gjallë në djenjen e humanizmit, në gjallë në djenjen e lidhjes farefisnore, në gjallë në djenjen e këshilës, e vizitave të ndërsjelta, në gjallë në djenjen për me i pa njerëzit që gjdo njeri ka mundësi të veçanta, mirë po ne e ndë nuk i kemi zbuluën. Sinqerisht nga njëherë, kur para gjykojnë njerëzit, e thu, nuk rrjet be me këta se kjoj me ndje madhë. Nuk rrjet se fotografia ti, pamja ti, apo pa e saj, shumë e vrashtë. Unë i thamë, po, a keni nejtë në herë me ta? Jo kur, mos para gjykoj, shko ollu me ta. O, qëfar shpirti ka të miraj, qëfar mendje pozitive do të koh, e, të ka, qëfar këshilat mira do të të ka. Shtu që Ramazani e në gjallë në djenjen që mos me jetu vetë, mirë po me boj jetën edhe me tjert. Kënaqësia më ma e madhe, kur kemi qenë madvegjël, që një rejësan, kur kemi qenë madvegjël, kënaqësia më ma e madhe është, kur në ka vëndi kështë diçka. i madhe. Kur jemi rritë, kemi po se nuk ishte kënaqësi më të vëndi kështë, kënaqësia më ma e madhe është, me jë dhënë ti dikëm i dëqë. E Ramazani e në gjallë këtë ndjenjen e solidaritetit me qenë dore zgjatur për të tjerët. Jo vetëm aspekti ekonomik që të rrisa, që nashkon gjithëherë mendje, t'i dërgoj dikur, gjëra ushqimore, shqimore, ndima ma e madha është mi zbulu njerëzit. Ndima ma e madha është mi nëzirë njerëzit nga ato mendimet të zëmta, ndoshta që kanë qenë. Ndë dhe vetëm një busqishje është durata ma e mirë që ndë i jep dikujtë ose edhe me marrë prej dikujt. Nga njëherë ka që kemi nevoj, po besoj, prej, prej njerëzve, prej familjes, prej shëqëris. Takova sot një djall, takova sot një djall dhe kështë pas probleme shëndetsore, 4 mëtë vjeqarë. Kështë pas trupin pak deformum. Dhe unë dalja për ti ndimu diqka. Kështë pas nevoj, e më tha falimderit. Po, aq bukur më um ka thonë, aq me pëmjet mirë më um ka thonë, sa që e kam përqafu. A di që më tha që rrë e sa? Përveç për të mi, kur as kush nuk më um ka përqafuën, të lutë më më të reganë kush je, po kam dëshirë më njoftu me ty, me najtë me ty, edhe e mora dhe adresën e tina. Sa njeri e që ka nevoj për një busqishje sa so njeri ju ka nevoj uh, për një përqafem, sa so njeri ju ka nevoj për një vizit, për një këshil, sa so njeri ju ka nevoj me thonë, e, të jesë kur ne, bilet ki shumë përparsi, parësi, ma shumë se sa ne, ki aftësi, ma shumë se sa tonën, mirë po ne, gjykojnë, thonë, nuk pas ka problem me këtë dorë apo me këtë kam, mirë po nuk vlerësojmë do të thotë diçka tjetër. Njerëzit kanë nevojë për, për këtë Islami na këshillon dhe na thot, kur ti falni dikujt, fali për dorë, shtrëngoja dorën dhe shiqoje në sy. Vetëm atëherë jep dhe merr dashuri dhe respekt. Mirë po në moment kur ti falësh dhe të shiqojsh në anën tjetër, jo nuk i ke dhënë dhe nuk e mor respektin, do thot nga njerzit. Kështu që njerzit sot kanë më shumë nevojë me qëndru, me bashk bisedu, me ndëgju hallën. Dhe zaten edhe pyetjet çka Zoti na obligon me ja bën një tjetrit, nuk janë pse nuk e gëron ti. Pse nuk falësh ti? H? Pse nuk e ban kët? Apo atë po janë cilat janë halët e tua, cilat janë mundësia ime që unë të ndihmaj ty, që ka mund të bëjmë ne zbashku, si mund të zgjidhim këtë problem në zbashku, këto janë pytje që duhet më jabon në një një tjede, pëse së falë, pëse a gjëranë, zotë i komë në i kur dalë mi para malënisë të tina. Ata janë pytje ekskluzivisht që i takojnë zotit, tonat janë për njerëzilakë për këtë ne duhet të ndzirëmi në pa njerëzorën tonë. Shpirtin e njerëzores nëj identifikën Ramazani, dhe kjo është gjëja më e bukur. Pa tjetër që dhe humanizmi është njëra prej themi prej fushave që, që njerëzit duhet me i kushtu rëndësi se Uh, gjithdo vej për e mirë, uh, e përmandit edhe jo që e bën me undje mirë fillimisht personin që e bën. Uh, ne e dim që edhe jo personalisht, uh, jashta obligimeve si hoqë dhe obligimeve tjera të punës, i keni kushtu shumë rëndësi kësa i pjesës së humanizmet ku uh, keni identifiku familje që kam pas nevoj dhe i keni gjithë mënyrat për, për me indimu, qoftë me uh, ushqem, ose në uh, ndimesa tjera, dheri tek ndërtimi një shtëpije. Në të regoni pak për këtë pjesë. E ndëruar, uh, unë jam krenar që jam hoqë dhe i respektoj gjitha profesionet, mirë po profes mision, nëse jona nuk është profesion, uh, kjo e imja më dukët më e bukura, më e mira, dhe mundohem që t'ja baj hyzmetin kësaj. Mirë po, institucioni hoqës, është një institucion shumë dimenzional, nuk fokusohet vetëm aty të ajtë predikimi fetar brenda gjamijës. Mirë po, hoxha është pjesë përbërse e shoqërijës, dhe duhet i identifikoj dhe pikat e dopta, po edhe të fortat. Kështu që edhe kësoj sferës të humanizmit, mundohëm e deri dikon me i qëndru ofër, edhe pse ajo të merkoh, edhe të cilë, bukur shpesh, edhe kokë dhimbje, kokë qarje, ndoshta edhe emocione të shpeshta, kur i ndëgjën dhimët, vujtjet, kërkesat, mirë po gjithmonë, ndoshta më ka shoqëru diqë, po e ndërtojve këtë shtëpi, mirë po vështërsi të më dhaja, nga një arë dhe vetë familjet cilin ka pak probleme, dhe thu, si ta përfundoj këtë, unë ma dytë nuk filloj. Mirë po në atë moment, kur t'ja urojsh, kur t'a posh busqeshin e tyre, gëzimin e tyre, ljumëtorin e tyre, falenderimet e tyre, të motivojnë për me fillu, në dhe thëtë të dytën. Dhe kjo mu më përmbush bukur shumë. Bukur shumë më përmbush, sa që e angazhoj edhe familjen time dhe gjithmon në identifikimin e rasteve shkoj gjithmon me bashkëshorët në time dhe si kur që edhe për orimin kur ja bëjmë shkoj me familje me bashkëshorët në time e kam për një arsye që edhe familja ime tjenë nga ata që të shofin se ka njerëz me kushte jo të mira, ka njerëz shumë nevojtarë, e ne tjadim Zotit për falenderem, për jetën dhe për ato mirësi dhe begati që na i ka dhuru i madhe Allah ati i kofshmi fal. Dhe kjo sferë një mend më përmbush dhe mundohemi do thot me qenë ofër edhe atyve që ka kanë nevoj për strehem, për banim, po edhe atyve që kanë nevoj për gjëra ushqimore, që tek jo vitët e fundit, po mirëm pak më pak, e jam i fokusu më shumë të kjetimet dhe të studentat. Bile dhe po i këshilaj ata cilët po ndimojnë me gjëra ushqimore që janë të nevojshme, janë të mira me identifiku djeme vajza nga zonat e thella, nga fshatrat që janë shumë inteligent, kanë shumë ambicje për të arrit në jetën e tyre, kanë shumë dëshira për studime, mirë, po gjendje ekonomike nuk është e favorshme për ta. Kishte me qenë sada ka më e mirë, më e mirë për ti identifiku, dhe thot këta djemë dhe këta vojza, dhe për muadhanën mundësin. Në ato që ka i kemi, të thamë me kompetencë, se janë studentat dhe studentat më të mira, po jo vetëm, kanë disa po përfundojnë master, E disa po doktorojnë. E disa do thot po tregohen edhe organizimet, pej organizimeve të mdoja që po mboha nivel shteti, janë disa studenta që ne i kemi përkra dhe dhe vazhdojmë do thot me ec tutje do thot zbashku, zbashku, do thot me ta. Kështu që e, zoti, ti që ofsh mi falë, nuk e ka dalu në shpërblem mi hrabin e imamit, tabelën e mësimdhonsit, karigën e studiusit, salën e operacionit mjekut, poligonin e ushtarit edhe të policit. Nuk e ka dalun shpërblim. Me thonë hoqja une që falën, a këto e kam shpërblimin më të madhë se ti që po apo, po, po jepë bësema, po... Jo, jo, ashtë një. Nuk është... Po kemi një problem, unë e sëtë, për shembol, nëse i them dikuj në, a ke mundësi të ndimojsh këtë djallë apo vajzë ashtë në medrejse, nuk i ka gjendën e mje. Zotit shpërbleft, hoqë. Falimderit që po ma jepë këtë mundësi. Po kur ti them dikuj, kam këtë djallë apo këtë vajzë janë të studiu historia, apo geografia, apo psikologia, apo matematikë, nënguruin pak. Pse me nënguru? Njejtë, si kur kështë student, si kur ajtë Bele. Bile, në atë shoshri, lokalitet, vend, ku nuk ka një të profesionit të saktum, zoti ka me i qërtu, ndoshta dhe me i dënu, kretat, atë lagja, apo të fshatë, apo të qytetë, pse një nuk e keni ba. Për shabull, ka që një ku i ka mbi 30.000 banor, gjenokologe nuk ka. 30.000 banor nuk ka gjenokologe, ku është drejtëri arsimit, ku janë këto mësimë dhansa, pëse nuk i motivojnë djemët apo vajzat, pëse nuk i profilizojnë, do thotë andena. Shtu që kemi nevoj për kuadrët të reja dhe për profesionet të larmishme të ndryshme që ndimojmë edhe në atë sferë si studentat që shkollohen dhe ato janë gardianët më të mirë që në erujnë vendin tonë, kulturën, traditën tonë. Po që ndua t'ju falenderoj shumë që i qëtë sonë në progres dhe për krejt këtë bashkë pisedim që e bëm për besoj me, me mesajë shumë të forta që pa tjetër se do të për cilën të e publiko. Edhe njerë unë të falenderoj për ftesën që ma ke bërë, të uroj për programin e juj, për këtë shiqushmëri ka që të mirë, ku njerëzit me nëzit presin për me të ndëgjuën, me mësafer të larmeshëm, të ndryshëm, që gjithmonë japin mesajët të mira progresive, produktive për të mirën e individve të qoqërijës edhe të familjeve tona edhe njerë falimderit uroj që të keni një agjerim të led dhe të pranuar Falimderit shumë Shkosë dashur, falimderit shumë edhe juve për vëmandjen për fundu atë falenderoj edhe sponsorit e emisionit të cilët janë promoplas dhe Intergraph Qyllo të akim të ajtenat shmenatën e mirë